spielten. Da ist Nicole mit Postönen. Sie muss mehr mehr heute schon etwas spielen. Also, als Sotanese, als Katar mit Dorpi, du bist noch die Kajamoina. Sot nga kryeqyteti Kosovës, Prishtina. Jetimat e Ballkanit jenë në Prishtinë për ta vizituar një familje tre antarëshe. Bëhet fjalë për familjen e Çamil Vitia nga Mareci. Që sa e sa vite Çamili me bashortën e tij duke i ndërru banimet sepse nuk ka shtëpi të tyre. Herë me një vena, herë venin tjetër me qira. Përveç kësaj, historie rënqese e tyre, ju vdesin tre fëmijë. Tani e kanë vetëm një vajzë. Por, për me ju dhonë informata më tepër për shkojmë për i marrim pamjet nga kjo familje. Mbi gjitha na kemi një surprizë sot nga Prishtina, qelëcat ndorë. Do marrim këtë familje nga këtu edhe do e qojmë në Prishtinë. Me neve sot në aksion pjestar të ushtrisë Gjermane, fori Gjermane, si për herë, të gatshëm për çdo sen. Faleminderit shumë. Jemi në qytetin e Prishtinës. Kemi ardhur ta bëjmë vizitë familjen e Çamil Vitis. Çamili është me bashortën edhe vajzën e ti. Kushtet ku pëjetën dhe qysh pëjetën, pëjshihni edhe vetë. Edhe pse në këto kushte, kjo shtëpi nuk është e ti. Janë me qira. Çamil, përshëndetje. Faleminderit. A mund është më na folë pak për jetën tonë? Unë e punë e pastrem. Pastrem? Po. Këmë punuaj, ma shumë për peqim ka shkel kjerë, të ashtë veç ka 2-3 ure punoj. Ka 2... Pse të ka shkel... Na e pamë që sunë hetë që mirë? Po, ka shkel kjerë e të gjami alopin në zebra. Në zebra? Po, që në litat në mjë të këmë kërë. Para sa ku e? Ka ula 4 vjetë. Staturë, me tra me staturë i bëjë 3 vjetë që. Qështo me apin një farogë të vëgën. Dikosh në një mund, shtu familje Familje, mesh në një mëjë ka pak. I ka e tje, Çamil? Vitis Marjevcet. A të shë kushtet, shqipina. Ma që shumë me qërem, kusht në ramet, në një mëjë qëta. Që shumë manë, që i këmë të nërë këmë lejë, shtë të para kohë, le. Shtë të mëjë, që sa kërë jam të shumë në përmjë. Jem të shumë fizioterapia, le. Jem të jabë ashtu, le. Qështë? Fëmi tjera ki? Tre në kanë dek. Tre fëmi ju kanë dek? Tre në kanë dek, e që kjo është ataj. Do është të sëvetin shtati mëjë. Ma shpetu mjë e se më bashkë të vetë. Shkua. Si ndi është vetën si nëmë? Po të ju së ti. Me e që ta treqë më shkua së ti. Besh në shpitë, besh një kolli me posë të njën. Që mësë me më hoqë të me pëshpia, se ajë sot për njësra e të ka thonë me dorë për i tujtë, nësë dika e mojna. Këtë sene asë të një posë që i ka uqë dhe që i shvërit e të nësë, dhe në natë shpinë që atë jena konë. Pa jo në kohë të urzuë, unë në këmë qëllu në spital, po të jemë, që më shku me linë qikën, po të jemë në qëllu në spital, se për mashtë në kishë në zonë që atë. Qëmil? Me hongë, me hekra ka pak mledhe hekra. Del me mledhe hekra? Ose me kërërë, se pak kërërë, 55% në jërë. Sa me rrugë, Çamili? Ha? Sa me rrugë? A 200 një, 200. Sa ki qiran? Qiran i kam 8 e. 8-10? Po. Plus rrëj me uje? Rrëj me uje. Sa me hongër? Kejtë me pa. Na qikën që në të spitalin e, kom ne 2 mëtë në spitalin ose kom gjithë qikën. Shtë me hejka. Okej. Na jem 10 ditë e fundit Ramazanit. Kështu që lusim Zotin inshallah që të ketë bamirës edhe të mundohemi me ju sistemu edhe juve qysh i kemi sistemu shumëkon. Çamil, na pëhecim për hajtë këvë banesë, na ta këna bleni banesë.
Bashko kujt të mirës, buzë qeshje e fitirës, troki dërën e... Qumë shkojmë për Hajukur? Andes, zëte ishë për... Hajde të banin sare, qumë? Zgëzan gjumi ty me të nëzon, nëse s'kan koj shqit me në ngron. Qamil, unë Halil Kastrati, pëta e pëqelës. Ne e mërkej atyre që kanë donë pare me blinë e që të banes, e na që pëta e pëm ty, bënë bismillah që le dirën. Qa po ju do këtë? Që kjo është kuzhina, me salon. Shpjo do këtë? Hadë e këshu me dhe një dhomë tjetër. Jemi në banesën e re, me pamjet e reja për familjen tre antarëshe të Qamilit. Qamil, apo të besohet? Së më besohet. E tash? Tash, po. Sa të dokë banesë? Banesa shumë e mire, zëtë e falëndërëft, aj që ka bo mundësi, ka dhënë pare për këtë banesë, zëtë e shumëlift. Amen. Bashkëshortja e Qamil. Falënderoj juve, kredi që jeni këtu. Me famë juve, ndaj ty mos shumëte. Falënderoj ata, shpërblyu zëtë ata që jenë më një, e që kanë bërë mësi, e që kanë në familë në trevirë, e kanë në bërë, që banë një që kanë. Ata ka morë menje që ki mu bërë me banesë? Jo, që. Ale Kastratin që u koni në sarë satyri këtë njëre, ta ne jemë fi kam lirë ta krejtë, pori që kam lirë, dhe me ta është qëmine vetë, në ta atë vetë që ka posë, me ta këtë pori Gjerman e krejtë që kam posë. Këfori Gjerman ka marë pjesë sëtë, me neve, unë kështë me falendru një vla tonin bashkëtetarë në Gjermani, është Ekrem Selimi, a i cili ka dhonë 10.000 euro për ju. Ato e falenderaj shumë, o zëtë e shpërbjet, ato e shalot zëtë janë t Kyshu o konë, zëtën me të mira, ja gjerë atina basë shëmëte. Amen. Si për ndjesh vetën tash në banesë të rejtë mija? Onër hala? Për do këtë hala onër? Onër, si jë mësu. Si jë mësu, veç e këzoshi, për hajë këtë. Hanë. Ju kujtojmë se banesa është për afërsisht 60 metrë katrorë dhe ka kushtu të 23.500 me gjithë mobilimin e saj. Ne si gjithmonë listat e donatorëve do i publikojmë në faqen e shoqatës sonë me anë të fotografive. Sot speciale kësaj ditës është se në gëzimin e kësaj familje kemi edhe përfaqësues të Këforit Gjerman. Këta kanë pas dëshirë me marë pjesë në një surprizë, prej surprizave të shumëta që kemi bërë dhe i sot, ne e sot janë me neve në gëzimin e kësaj familje. Për shëndetje dhe mirë se keni ardhë. A mundet të dy fjallë më në thonë se qka ndjetën, si e ndjetën, si e përjetun këto momente pe kur jenë me neve? Ve vërte fëm mëjtë pajdu pa votë të zagën për mëna bërës ma në gëfyrë atë ma në një akot e në dizakcion. Also, shumë überwältigend, vor allen Dingen, weil ich die Arbeit der Organisation ja schon über längere Zeit verfolge. E vlerëson shumë një vlerësim shumë i madh sepse e përcjell punën e organizatës të juaj një kohë të gjatë. Und ich weiß, dass die Arbeit der Organisation sehr gut ist und dass tatsächlich den Leuten geholfen wird, die es dringend nötig haben. Edhe dim që punën e bënë një punë mrekullueshme edhe ndihmohen veç ata që kanë nevojë, domethënë nevojtarë.
Von daher war es für mich sehr beeindruckend, heute dabei gewesen zu sein. Die Prostüpe schon in so einem Promo mit Jan Piesek die Aktion so. Auch weil ich gesehen habe, mit wie viel Engagement die ganzen Beteiligten der Organisation sich hier eingebracht haben. Ja, die mir mit diesem Engagement der Organisation mir mit. Ich deswegen danke, dass ich dabei sein durfte. Falendire për zemërsisht në domën si edhe rastit që ndrojmë me juve sot këtu. Ishte knatësi për ne. Va në përson të jere, Fjons. Ja vlen me theksu se pjestart e këforit Gjerman ka vite që jenë aksione me neve qof në kërzhinën humanitare, qof me pak vëshimore. Unë në emër të jetimën Balkanit jam shumë mirë njohës dhe i falenderoj shumë për gatishmërinë e tyre dhe ndihmën e tyre që kanë sjellë te jetimat e Ballkanit. Ky ishte gëzimi i kësaj dite. Unë, Halil Kastrati, staf i jetimat e Ballkanit, bashkë me pjestar të këforit Gjerman, ju përshëndesim e ne shihemi shumë shpejt në gëzimin e familjes tjetër.